Mirëmbrëma. Atëherë. Mirëmbrëma. Një sekond, një sekond, se e filluam. Mirëmbrëma. E filluam ndryshe për shkak të një kamere që ka defekt. Pa. Pa ku pyesim për kamera nemër. Ja këtu. Çon koma ti këtë cepi dhe do hym. Plani Bosch atje, plani Bosch atje. Vetëm atje plani Bosch. Hajde, çive. Unë sem plani Bosch 2, oke. Ta kapi gurin kë. Kush e ka prish kamerën? Jepi. 3. Kush e ka prish kamerën? 3, 2, 1. Filloje, oke. Hajde, hajde. O, zot. Unë i si del, pa hajde. Am, fal, mendova. Të dykë shumë më pra. Fal, mendova që do. Center. A, si keni qenë, mire? Mirë, faleminderit ti. Si keni kalu? Trafiku mëtë, sot, ha? Ta vendosu që të kushen edhe mbarë. Ha, më mërburi dhe e, së ku në qa. Vajza, mi mbrëma, vajza. A, mi goca, si e keni pasen. Goca, ju jeni të pasionuar, a dhash, e të putini, që vidhim të misionit. Pas fotografis. Jeni të pasionuar, pas fotografis. Ku drejt plaku, një miku im personal dhe një shqiptarve të shmë, dhe atyre që duan të bëhen fotograf, që janë të ri, sefte në këtë pun, një libër shumë interesant. Aparati fotograf, fotografik dhe fotografia, për gjithë fotograf, që tonit kryoni, fokus e gjëra shumë interesante. Fotograf me aparat, jo këshu si bën një sefte. Jo, e, po, me aparat fotograf. Profesional. Fadil Berisha thot, fotografi një orë, thot libër fotografia dhe aparati fotografik, nga ku drejt plaku është një uzuës i shkëllqyër për fillestarët në fotografi. Dekord, ju që boni foto e gjëra. E gjeni në çdo Në nevoj ka të letojnë, këto këto s'janë fillestare, këto janë... Në gjdo pikë shqitje, dhe online. Këto janë profesioniste. Qa me emë në unë me gocat e shirë, këpëtës... Gocat e kanë kry fotografin të shirë në kamera, janë ke... Din në fush të burave, din! Din në fush të burave, për pëse thume zonë e si gru? Oke, atër e... Din në fush të burave! Din që kom me të bo! Ajde për të majti! Oke... Vajza, sot është një sjarri që madhë, jo për ju të dyja, për gjitha ta që janë student. Ju i keni mëru këtë punë, kush ngelli, jo, Greta, shqipni halët e juja. Greta po kemi marshi në rrugës i për. A, marshi. Apo jo, marshi. Sfreda faqendës i thot Greta, duke hecë, apo jo. Marshi, marshi është rrugës për në shkollë. A? Në vitë të tretë. Në të lartën, apo? Në të lartën, në të lartën. Në të me, që mi mom, sa ko pasë. U të morë shatë keqen. U, me të patë zanë, me të ndorë. Më falë, moj marësi, me moshë që ke sa vite ka përcyrë se, sa e në ke për klasë në tretë. Ku ke ngele, klasë jasha kështatë, ku ngele ti 2 vjetë, ku ngele? Ke shtata, oke, atër e, 20.000 student ullën për e të pak në vitë në për auditorët akademik, në për shkollë në fakultete, urime dhe suksese, për ju student të mrekulueshëm, që gjitha provimet i merni me lekë, për jo për fajin tuj, për fajin të mësuzve që ju ngeni se duni lekë ndorë, e kemi tregu me fakte e me prova. Do zoti keni kursye se do jetë një viti vështirë me provimet që vinë. Dokumenta. A, të morë shatë kelje. Pra, ju mund tjeni student të 6-ës, apo të 5-ës, apo të 7-ës, po ngeleni, pagu dhe ndë një lekë. Ka raste që ngelin qëllimisht për të... Pra, sigurisht dhe për ata student urime dhe suksesin që punët e tyre të diplomës i blenë për rjetët online, që a janë për këto rjetët sociale. Dua një punë diplome për studimin, për ullirin, pa tjetër, thot ullirin. Pa tjetër, dua një për aktivitetin paranormal, pa tjetër, i thot, dua një për kujdi unë që ka tjerë. E pare punës, urime dhe për ato student që ma paqin faqin e zesë që nuk zjodhën sistemin tonë arsimor, por shkuan e për Austrije, në për Gjermani, në për këto. Urime dhe juve dhe taq që faqin partë, bugër. Hajtë më gajtë, hajtë edhe juve, hajtë. Jo me lakë, si sot putheni pak. Putheni pak fort dhe dash me dashuri. Kush është? Varet, kush është? O Gerta, ma nësishtë. Aaaa. Po t'i s'kelon laf, pa thonë kur ishe ministre? Eshte... Së të cije. Po, është më ndryshe këtu. Tu është më ndryshe. Tu është me ndryshe. Ja, do shorë që do t'a bëjë arsimin si mjekësim. Arsimin deshe? Arsimin të dham. Oke, atere, doli sot një konferencë për shtypë duke folur, vajza një moment. Kur një të që me një dy goca. Studente. A këshiu me qiu, tha qiu. Një dy studente. E një të shpallos me një këshu banderol, shqipë që i thënë me një. Pa, një këshu me qa qaf të barë. Qa qaf. Ku vanë në studentët, ku janë? Një parrudhe. Një parrudhe. Ajo folë të këto folë kamrapa. Pa pritë mi thënë që të marrë e këtu se do vitë i serenit. Se do vitë, do vitë dhe ke ju, do vitë. Jo, jo, ku janë studentët? Sepse, si shta një shoguim në takime me intelektualet, janë 60% në korqë jërë më pak. Korqa. Ato korqare shu e një egzagjerojnë gjëra. Jo, jo, për këte ka faj ambasada amerikane që i merë atje. I morin Amerikë të tërë për nese. Regjia më dy më pak.
vit ne kemi rreth 20.000 studentë regjistruar. Po, po ja, ja një sekundë do flasim bash. Studentët janë në universitet. Faleminderit. Do morsha të keqen. Çega ajo me viza atje të morsha të keqen në të ty. Po fal, ku janë studentët? Po fal edhe këto dy studentë, po fal, po pse ministre do ju thotë juve ku janë studentët? Po pra. E, më se prekë, i dhënë ato. Jo se di çaj. I thot një anë gato. 20.000 studentë, ani thuj çike për të studentë ku janë? Ha, ani thuj. Ai deri liri ni. Hajde. Ë si çeka të morsh atë keqe. Çash ky universiteti art apo kë? E kapën një çik pa pregatit. Se bash ju tha po shtyma një moment kur nisi. Kujt? Ministrës që tha ne kë e përmendi ty tre herë fjali po. Hajderi, ja vajza. Këto janë emocione, ja, emocione. Ja, si duhet të jetë brezi juaj sot, kupton? Që të mori gjak në vetull. Siç ishim ne atëherë në 90-të, që u çum në protestë për të hedhur poshtë sistemin. Kështu duhet të jetë brezi juaj, si ministrja. Alo. Vje keq që ka ikën Veroç. Pse? Po ku ta marr malli? Iku, iku ai vakt te kjo punë. Atëherë studentët boshin shkollë, bonin hekurudha. Hapni trashe, tani malin. Këto centrale, fabrika montonin, e kupton apo jo? E mi zemra, e, ashtu, pu, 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 pu. Ta shi studentet i bëjnë të gjitha këto, vetëm se në Europë, në Gjermani. E, dërbarë që bëndi, ja ku e Gjermania. Ja ku e Austria, ja. Ja ku e Austria, me me për njore që rek me avioni e ati në vendet, edhe të gjitha. Rovë partije socialiste. Jete mot, martë nga ditët e tua. A, si e shkjo punë, thotë, një miku im dhe i gentit, a jazi. Te me jo në qëlloj salami me kosk. Ma bën me ile. Se kur ble salom rovi, është gjithë tulla për ja, e kuptoni vetë. Na gjëlloj salami me kosk. Vajza, e kuptoni që të thona për ja? Ha? Ja. Kjo është a kesh fatin? Ua. Shof shumë lëvizje në studio këtë janë. Quna, nuk e riparoni. Për shkak apo qarë. Quna, nuk e riparoni, do të tani kamërën të kësani, bëjmë emision. Po, okay. Bëjmë vonë. Le, se shumë gjash me dveta. Është njoni me kaqa vindor, për lirë më të hapë lirë. E, greju më shësh, greju. Se jemi me të pas pak, do t'jemi në kavaj. Me një qëtë edhe më regulluashëm, dhe thonë ju pse. Sepse e di shumë mirë që është më regulluashëm, dhe ja ku i ke provën, rëgjë jam dhe më pak. Jo, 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 jo. Por, por u bë, vetëm pasi e largoj një tali si qytetë dhe quan një tali. Pasi i thanë, gretës, pa i kje, i kik, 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 kik. U bë, kavaja. Qëndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. E keni mytë për të... Më më thënë, nuk mund të flasë dot, se nuk di ku t'i gjithë fjalet për t'ju falenderuar për këtë performancë. Më ra rimeli nga... Më ra, nga lotët. Nga lotët, pa. Më emocionohem shumë. Kam thënë vere këshu waterproof. Kundra lotët. Më emocionuat, vaj, sa nuk ti. Kundra lotët. Atere, kavaja. Bashkia e kavajës është një institucion... Institucion. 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 Interesant, sikur se gjithë bashkitë e tjera. Pa tjetër. Ka bërë ndërtime për të pastrehet. Pa. Një palat këto, që do flasim ne. Pa, një palat tjetër. Pastërmetit pati dëmtime, bërë një palat tjetër. Pa. Nuk do merremi me këtë pastërmetit, sepse është birin gjithon turqit, ose si thënë italianët, për mrekulli. Qo gjyzel. Meravilja! Una meravilja. Oke. Okay. Gjelemi pak e ky që nuk është dhe aqë mirë. Që ishte si para tërmetit. Para, ha? Si thënë këti para tërmetit? Un disastro. Tesoro. Un disastro. Ka the prima de terremota. E un disastro. Me lereata ke trengjer. Dhe me thonë, është më mirë kishin prit tërmetit, da kishin bo. Kote e bon. Në prit tërmetit e kishin kry të dy, kishin bo bukur, pa ajtë mo. Ishte test provë. Un disastro. Po mima çdo njeri kur e ka për herë të parë pallatin, edhe gabon. Puna më e vështirë sot është puna me njerëzin. Patjetër. Un xhitoni çipe thon drejtën. E pa të kishin prit tërmetin. Ju e dishin që do bidhaj drejt tërmetit, po shit njerëzit. Se u mutët. Njër.
që të flasim hapur, ai mrapa termetit është... Marshallah Birinxhi. Okej. Okay. Pallat, pallat, pallat. Ashi bon këtë pallatin para termetit. Pa. Kot. Se çu duaj pallat para termetit, tu e di që do bite? Po, ishte një rrugmër, ishte për të pastrehet. Po tu e di që do bite termetit? Jo, nëse ai nuk luajti ka termetit. Ai luajti për shkak se një pomë që kishin vënë atje në një pus, që ka nja 12 puse. Skënderbeu që rritej i rrethum kruaj i pus kishin këto bon 12 po varja mo, hajde. Se pranej çetura kruaja pri morën masa këtu. Janë kuj dje qa rëthimin a sielin ne, në amajnë, jore. Ishte i pom. A e vodhë, na o prisha, o dojt drejt që e mërvesh për... Nuk është kuj problemi. Pom pa e përbashkët. Problemi ishte që ajo pom duhet zvëndësu dhe duhet vënë me i kapak hekri, me i bunkert më dhe betoni. Ku t'i gjonë? Ka i zidhja. Edhe me 3-4 ushtarë të armatosën. Pa pa tjetër. Sikur se dhe gjithë banorëve të palatit është që të shikojnë këtë problemet e tyre. Duhet zinë një administrator zemra, ju sa e në atë familje, 20-50, a i 100 qofshi. Duhet një administrator me ligjën e kondominio, si edhe në kondominio në Shqip. Ha? Bashk. Kondominio, si edhe. Bashkëtesa, bashkëtesa. Ha? Administrim palati. Pa, oke. Bashk administrimit palati. Bashk administrimit. Duhet një njëri, një person, paguhet një legit, 2000 lekë që për shkallet, apo këtë një dhe ka një maroj këtë bunë. Keni shtru, ka shtru se cili tubin e vetë, nga shpija për ke puset. Dhe ta shmë, sota i është... Apo disi pusin e vetë, po, pompën e vetë, tubin e vetë, vet, depozitën e vetë. Atë morë shatë keqen. Dhe si kam bërë këto? Jashtë në përmura, aty ku kalo korendi, kalo dhe tubi ujtë. Pra sot një gjëndje të të mershme, përshka këtë lakështires nuk përnën ma shensoret. Sigurisht ka zënë e korendit e herë, pas e është me zonja që flete ka zonë disa herë, po është mirë zonjë sa t'ikën dhe aromatizma. Reumatizma që t'jemi sakë. Kdo që i prek muresh, ndizës i lamë. Ah, të morë që t'keqe. Një sekund. Tak, oke. Preke që ka telin, bëjqel, se zuni. A tjetëri... A i tjetëri, mos e prek se ta. Hapi i parë. Mishë të sopi për shëndetje, këtu ndodhëm në qytetin e Kavajës, tek lagja e re. Pasi problematika e radhës ka të bëj me ujin e pishëm. Për shëndetje, Rudina Gjumzi. Rudina Gjumzi, për shëndetje. Kam 6 vite që banoj këto palatët e bashkisë, palatët e parë jo të tërmetit, kemi probleme me ujësielsin. Po si funizojni? Duke morë me tuba, me pus, katastrofë. Nuk vjen një punëtori ujësielsin, ta regulloj, nuk e di që bëhet, po na shemin apartamentin. Kjo është situata e këtyre banorëve. Numërojm puset. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pallati i puseve në Kavaj. Ka në i palat tjetër shumë e puse? Të gjithë kështë funksionën. Po mirë, se quhet lagja e re kjo? Kjo quhet lagja puseve. Bashkia, lagja puseve. Tu jemi tek hyrja e pallatit të puseve. Në mëngjes, ujti del deri poshtë. Pse? Zinxhir, se vjen në ska ajo rregulla aty. Vjen deri dhe ujti që në për tokë. Personalisht nuk këtu më ka tum korrenti. Si të ka zën korrenti? Po, ja, ç'a bën. Dhe për ta parë më nga afër, shikoni se është situata. Tu poshtë ujë, aty të gjithë kablot elektrik. Bashkë me matësat. Ky pallat është në alert. Tu duhet vinë dy institucione. OSHE, ujësies kanalizime, Kavaj. Ashensori sot nuk punon për arsye, sepse depozita ujtit është qanë në midis, si që thonjë, dhe futet ujtit në ashensor, është zbut aparatura ashensori, dhe do të tri dy ditë që të thahet. Kemi 6 vjetë kam unë që kam martu, nuk ka ardhë një kedeja që kam për të pagujt ujësielsin. Kam kërku një librez, kam kërku një sahat për ujësiel, një kontrat për ujtit, asë një nuk të kërkon logari për ujtit, bo qa dushti, shema apartamentin ti, u vetëm të hypi ujtit në shpitë, se nuk vjen njëri. Për pos puseve,
Shikoj te pallati i tubave, si pallat Mirimange. Bëjmë një xhiro nga kati i parë që ta inspektojmë gjithë pallatin. Lidhjet që kanë realizuar vetë banorët. Shikoni, rrjeti elektrik, tubacioni i ujit. Afër me njëri tjetrin. Edhe këtu ja ku është elektriciteti. Ngjitur uji pishëm. Dhe tani fillon seriali më i famshëm televiziv në Kavaj, Spider-Man. E, çfarë është kjo këtu mi? Kjo është për të los kalamajt, i thojmë ne. Ktu los kalamajt? Po, kshu i bise, ndryshe asun se kuptoj, kam 6 vite në këtë pallat. Të janë tubat e ujit. Po, tubat e ujit. Sa bukura, ma bëj foto këtu, ma bëj foto këtu. Ose ma bëj foto me Odetën. Hajde, si banora. Hajde. Sa bukura, qa kujtimi. Po kjo, ju nuk e kuptoni si banor, kjo është vepër arti. Kjo nuk ndodh çdo ditë. Ja, çka. Po, që është gati se nuk ndodh çdo ditë, shumë vepër mirë është kjo. Kjo është vepër arti. Kjo gjë. Kjo është instalacion, tubacioni. Ë? Vetëm ndohet. Ujësielësi me realizu nuk e bën dot, nuk e bën dot. Ju ngjita në mojtë aratës, ju lutem stopin, a zilni këte problemin që kemi, së nuk është e logikshme kjo loj problemi që po shikoni vetë. Kemi 6 vite banore këti apartamentit, këtu nuk është katastrofë. Mu më pëlqeu i gjithë instalacioni është... Apo është e mrekullueshme më bërë. Jo, do më thonë, djap është një artisti ky... Nuk e bëtë dotë mërë. Që është një moto, a më bëje. Reja. A më bëje. Ke bo renti. Me këtu pa që bojnë kënë direkt. Bëja të. A më bëje. Hajde, ke... Me tu pa hekri botë se rrinë drejtë, po këto... Jepi harkun që duhet, hajde, lalë. Na, aty është artist liku. Si që tha Gentiani, edhe se miri, në gjitër është një palat që është nërtuar pas tërmetit. Po, që s'ka asnjë nga këto probleme dhe është shumë i mërzitëshëm. Po, dhe që ditërish këtit nuk i është djekë pompa, apo qarë zidhe i kanë dhonë, apo nuk e di që e kanë bo, funksionon shumë mirë. është i regullt me depozitat mbydhura me dyrë, ku janë ujë, ku është korrenti. Pra është një palat për të pas zilije, një palat me standarde të mira. Ndiqe një pak. Tek e njëta zonë, tek e njëti shesh, kemi të njëtat palatet të bashkisë. Ky para tërmetit, ky pas tërmetit, ky me probleme, ndërko këtu pa probleme. Me shikojmë. Si që shini, tu jemi tek hyrja e palatit të ri të bashkisë. Të ndërtuar këto pas tërmetit të 26 nëntorit. Ja kabina elektrike, gjoj gjën regu, s'kemi këtu asë nga tarime me uj, asë tuba nuk shok këtu, të i sielësit, edhe këtu s'ka tuba në për koridore. Ndërko, futemi këte kati në ndeshën. Po, këtu është në bëdorë, sepse këtu e ishin depozitat. Depozitat e palat. Pa, palat. Pra, palatet e ndërtuar nga bashkia e Kavajës, para tërmetit janë... O zotë, edhe katastrofë. Ndërko, palatet e reja, po nga bashkia e Kavajës, pas tërmetit janë model. Në më bashkia Kavajës, pëse me dy standarta? Ta një pyetje që shtroni ju, sigur... Jo, në dollë shoku sa mirë, dhe për arsyen se këte këto që u bën pas tërmetit, kanë shku shpesh mediat. Aaa, pra nda... Edhe janë quen palate reklamash. Aaa... Sa bukur edhe... Kurse kjo që është bo... Kishin nën kontrol, nën presion të të vazhdu, e kuptoj. Po si i bëhet, ashti? Si i bëhet, se pyetja që shtroni të gjithë është... Ore, kjo nuk ka motopom, nuk i është djekë motopom pa këti, apo dhe nësi është djekë... Atë milme pra me deri, katë milme... E ka banë gjuar të kush, kam blerë të reja, po këtë një qëfar tjetër. Si i latë banorët, sepse 20 familje për tyre nuk kanë akoma kontrat me UKK-n, u shetës kanalizime ka vaj, shtri se cili tubin e vetë, faj banorëve pa tjetër, faj UKK-s pa tjetër,
i bashkisë shumë pa tjetër, e këtë gjumë që ka tjetër institucione në atë qytet, në atë qytet edhe shtet. Si më vla, ka për shpo palatin, shtroj një një tubin e vetë, ka t'i dytë, ka t'i... Po më falë, kur ka komshiu i ka t'i tretë, pëse t'mos kemë unë i ka t'i katë? Ne pra, pa ne pra. Tubin tim personal, tubin tim. Po mirë banorve të shi, ku ble gjitha të tuba se cilin vete, e se cili pompën vete, nuk u bot do të bashkë gjitha të lekte tuba e pompas, blishit i pompët e kishit pra për vetin t'uj? Jo, are, të bëmi si thuprat e Skënderbeu që s'ta fuj një... T'ishin bo gjithë bashkë, mi qenë. Jo, nuk e zgjithë të dotë. Oke, bajtë më ke, ujësit s'kanalizimi ka vaj. A i në thotë që është prishi pompa e vodhe, na u këtë drejgjën t'ju në qërë, u ndodhi, po... Të shetë ndodhë që vidhet pompa? Pompa në vemë, i vemë me një... Kjo pompa ka qenë me një kuror diamantës, që nuk gjehet më, po është ka qenë një pompom? Pa, për bur duhet këtë qenë nga këto... Se aty vëtëm lekë gjitha të puse që janë hapë... Pa, ka shumë ujë ka poshtë ati palatit, më janë... Venetia... A i palatit në toka nuk, kështë që ka... Dijeni pak... Stopi u rejtua ujësjes kanalizimeve Kavaj. Në fillim ka qenë një depozit e përbashkët e pallatit me një pomp kryesore që furnizon gjithë shkallën. Po. Se çfarë ka ndodhur me pompën? Atje do të thotë që është vjedhur, është humbur, shprish dhe nuk është riparuar më. Në mungesën të një administratori të pallatit, që normalisht është me ligj ta ketë një administrator pallati, unë nuk mund të shkoj për çdo hyrje pallati të bëj instalim të veçantë. Jo, pse ushi ku ka qenë ushiesi në momentin që është ndërtuar një pallat në fund të ditës nga bashkia e Kavajës? Pse nuk është vendosur një rrjet ushiesi i rregull me tubin kryesor? I gjithë pallati faturohet afrofe. Po sa do vazhdoi kjo? Po po merremi pas bashkimit të drejtorisë së Kavajës me drejtorinë rajonale të ushiesë kanalizimeve të qarkut Durrës, po merren masat, nuk zgjidhet historia e Kavajës në një ditë. Ka 6 vjet, zotri. Ka 6 vjet. Falëndimi si... histori tjetër sepse aty problemi i ujit që është lidhur secili individualisht me ato tuba shumë shëmtuar, sikur institucioni i ushiesë kanalizimeve të jetë inekzistent në këtë qytet. Për tek saj aty ka dhe një rrezikshmëri tjetër sepse aty lidhet me rrjetin elektrik. Ja ku e ke? Ktu del uji. Po mirë pra, po këtu të zekë orendi, mërë zëtri. Po marrë fesh pra, të shirë. Po që të bëjmë të shirë? Ja, atje, dëshkoj po, sepse kam konstatuar që kam 20 familje pa kontrata dhe të gjithve të i prejat ujti dhe vind të lidhen kontrata. Por në shpërndarën e rjetit të bronqë të palatit, më duhet të bashkëpunoj me një administrator dhe nuk e bëjt dot me 20 familjarë. Për këtë problematik, stop ju drejtua OSHE-s Kavaj, ku komunikoj dhe me titularin Enver Halili. Enver, si kalove, Odeta jam. Po, mirë, si dukesh. Unë doja që të takoja, faktikisht, sepse kam një problematik dhe kërkoja mbështetjen tënde si institucion, si OSHE. Tani, unë kam një palat, që këto banorët kanë lidhë tubat e ujit, vetë, dhe aty afër është lidhë rreti elektrik. Ndërko, ke kati pari palatëve, si që janë gjithë të kabinat elektrike, aty mbushet plot me ujë. Domethënë është e rrezikshme. Brenda mundsi. Po ujë s'kam lidhje me ujin tonë. Unë veproj veprimin tim aty kanë qenë bokset siç i ka bën ndërtuesi. Po të kërkojmë mbështetjes së institucion. Okej, në rregull. Që të bashkëpunosh me ujësjellsin dhe ta shikoni situatën në vend, kupton që të gjini një zgjidhje valla. Po kërkojmë drejtorin e ujësjellsit me drejtorin e bashkisë dhe marrim masa të drejtë institucionit të japin shërbim më të problemin që ka. UKK-ja tha, e, po, i faturoj afrofeja, tha, 20 familje, të shqitë shketu apë kontratë, për që kontratë të japësh? Ato e morin ujë me pompat e veta, me gjonat e veta. Pra ndaj, pra, është ajo zgjidhje që një pomp, një institucion, nuk të rasë bashkia, që të shfrytëzohet rrjeti aktual, u prien ato tubat banorve, që të shfrytëzohet rrjeti tubave që ka. Një lekët, zgjidhje një administrator dhe dhe një njimin non. Po që është mërë ajo puna, që pu, e kalbët palatin pa kalu 4 vjet akoma. Lakështirja e gjitha me radhë, bukur. Në bashkinë e Kavajës, puthën i pak kryetarin. O, sa me facilitet e shua, po. Keni apliku, më fali ju, Kazas, keni apliku për një leje, kjo i ragove për jere. Më fali, po kërkon apartament si e pas treti, se e ke shpi një tali, jo për gjë, po. Për ne për dhe, për. Staj mentendo. Oke, në fali që shiko, tha. E para, tha, u këkë, tha, nuk është në përsin tonë. Ja, nuk është. Po kush e ka? Se di. Është në qarkun e Durrësit, kupton apo jo? Pra, ujësjet kanalizime Kavaj apo Durrës, si duket manaxhoga edhe Peçi i Kavaj. UKK-n, UKK-n. Po, edhe Gjirokastrës, ku diun. Se mora vetë pse nuk e pas kanë bërësi. Kanë shumë kanë Kavajës. Janë këto ndarjet e vjetra që ke principatat edhe nuk është se kanë ndryshuar. Kanë akoma, po. Ah, që Zahariave. Po, Zahariave. Duka gjind janë tjetër këne poshtë. Tha, unë do t'i bashkërendoj, tha, veprimet të OSHE-s në të rast. Po.
të UKK-s, edhe ne si institucioni i tretë që është bashkia. Do bëm un pal ndërmjetësuese që të bashkohen këto. Pra, ama pëlqen. Pra, e kupton, po ka zgjidhje kjo po. Pra, patjetër. Edhe po. A do t'i ulin tavolina, i do pini kafe, si do e bëjmë nuk bëhet. Hajde ikim me lëmë fare. Në fakt, e vetëm e zgjidhën këtë rast është jam banorët ju që banoni atje. Me zonjën që patë guximin e denoncoi këtë fenomen, absurd. Si nga anë atyre që e kanë lijuar dhe ju që e keni bërë. Do thoni kush orë mix kishin mua në shtëpi. Me të drejtë gjetet një zgjidhje, por që nuk është përfundimtare ajo. As nuk është zgjidhja më e mirë, as alternativa më e mirë. Të gjithë bashk, ju a thash ato pompa e tuba që keni harxhuar secilin vetë, blini një pompë për bashkët, e mbyllni me i kafaz hekrja, ku di un çka tjetër dhe punon. Dhe veni një njerëz që ta paguani me 2000 lekë që ti pastroj shkallët apo gjë çfarë tjetër. Sepse ju është, do ju bëhet lakshtia problematik për fëmijët, për azmën, për korendin, për këtë gjë një njëri tjera. Një palat i ri është katandisë që ka boqim 28. Digjeni pak. Pas dy institucioneve, si Sjuset Kanalizimeve dhe OSHE e Kavaj, Stop Vënë Djeni dhe Bashkin e Kavajës. Çfarë do të bëni ju e si Bashki e Kavajës lidhur me këtë rast? Lidhur me rastin përderisa dy institucione të tjera të pavarura nga Bashkia janë përgjegjës për procesin, pra si ju i sjellsi që tani më është në administrim të qarkut pra në Durrës apo dhe OSHE-ja, ne maksimalisht do angazhohemi për të rakorduar punën midis tyre dhe prajsa ne na takon qoftë edhe në ndihmë të qytetarëve për të parë se ku mund të ndërrym ne, qoftë me fondet tona për thithje apo për rregullime të tjera që mund të ndodhin, që mund të duhen në atë situatë. Do shkojmë të shohim vend situatën dhe pastaj të shohim edhe se si do vazhdoi kooperimi midis tre institucioneve në këtë rast. Rrezikoni shumë ato lloj lidhjesh ashtu. Ashtu. Usmohet vesh ku është interneti, ku është korrenti, kur të kesh një ose të ti besosh dhe ti bindesh një administratori pallati. Po dhe me bë banorët bashkë. Edhe të paguaj legun për ascensorin. Edhe të bësh banorët bashkë është disa herë më e vështirë. Po kjo pra kjo është e vështirë. Për shkakun ke pallati im ka banorë që thon zdu ta paguaj. Jo nuk kam. Zdu mërs ka qefi, ne ha, ç'e dieti? Zdu. Fal, po z, jo më zdu. Pallati është 13 katë, ti ikin shtëpin 14, duhet të paguash legun për ascensorin. Nuk du. Ascensorin e merr. Po nuk du të paguaj. Po jam 5.000 lek vjetra, apo 10.000 lek vjetra. Zdumër. Zdumër. Qa do më dëtyrosh me zorë? Zdumër. A pra, ha, ha, ha. E ka makinën garaj dyjer më shtrejtë se apartamentit. Zdu. A, shtu dhe. E, historire dhe rire. Ma kolla i tha ban një thesht me preshta, se me babashk dy shqiptar. E ka thonaj, kthejemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, vajza, bravo. Atëherë, javën e kaluar transmetuam historinë e një djali i paralizuar, Shkëlzen Plakut. Shkëlzeni, 36 vjeç. Që 6 muaj ishte në këtë situatë shkreti. E pamundur të bënte kryente nevojat e tij personale me prindin i kanë hequr paketën higjieno sanitare dhe kishin thënë po. Ta ndihmuar e kanë bërë, i kanë hequr paketën higjieno sanitare. Dhe tash mi që ajo që po i thënë do të paguash 160.000 lekë muaj për muaj. Një histori e trisht absurde. Në fakt direkt pas transmetimit nuk kishin të pakët njerëz shqiptar që duan një falënderim me Eduard Rokitje që u solidarizuan duke kontribuar me sa kishin mundësi. Por ky veprim, në fakt, përveç se çështës humane që kemi kë njëri tjetri, është dhe një goditje shumë e fortë për gjithë të sistemin e këtyre që japin kempe, i paketa higjieno-sanitare, apo këtë unë qëfar. Duhet i thrisni mëndjes, sepse është absurde gjitha kjo histori. Uroj që djalit të gjejë zgjidhje, familja e tij të gjejë zgjidhje, sepse janë 160.000 lekë muaj për muaj që duhet i kthehet. Pra mirë se nuk po ja japin, por tashmë duhet i kthehet. Unë them sepse nuk ka suficiencë urinare, thaj. Pra, ta të kem pit, kur e shojnë, thënë, le, se rregulloj stopi këtë. Le. Se i letrat, kësej. Do, dosjen 26, 8 kike. Ose stil, le, se rregullon ato. Rregullon ato. Stopit ato. Shqiptarë në Amerike, në Itali, në Gjermani, sodhen ato lek. Le, nuk e kalem këtë tjetra. Digjini pak.
Në emision e datës 1 tetor 2024, solëm rastin e shkëlqen plakut i cili prit 36 vitesh është i paralizuar dhe së fundmi i është ndërprer paketa higjeno-sanitare. Le të rikujtojmë se çfarë u transmetua. Bona kempin, ma dhënë atë formularin e dërzova në komunë, ata kanë qënë Tiranë. Me datë 13 prëndën, më thiri, nërë thë mu hajde këtu thë se në ka dalë problem. Gjo thë, këj vërtetimi thë që ka arë nga ne thë, unë nuk e këm pathë, po kanë hekë thë paketën sanitare thë prej 160 lekësh. Kjo është mënyra se si e qënë të tualetje? Po, dhe të qoj të shvesh, të vesh, të shkaj. Kjo është mënyra se si lëviz për të mbaruar gjërat e vogla nëpër shtëpi, për shembull që mos mundosh prindrit. Po. Kjo lëviz. Për ne kam bëu gjujt gjakun. Po bën kot të morën edhe ta lek. Ja, i... Askush nuk bën kot shkëlzan. Askush nuk bën. Po ja, se kshu në këtë situatë. Kshu më thaj ja ti komisionit për ty dyshojmë. Nuk shkon edhe kur në herë përmend që mund të hiqte aty paketa. Dhe më kalë kam 3 ditë ku i thonë që ndjehem shumë keq. Duke qenë se afatet kohore për të ankimuar këtë vendim ku është hequr pagesa e paketës higjeno-sanitare kanë kaluar, mbetet që shkëlqeni të drejtohet dhe njëherë komisionit për të marrë tashmë një tjetër vendim. Ju përshëndes sërish nga fshati Shnavlash i qytetit të Durrësit, jam së bashku me Shkëlqenin dhe babain e tij zotin Nuri Plaku. E në fakt këtë radhë kemi ardhur me lajme shumë të mira, sepse pasi kanë parë rastin tënd Shkëlqen, ka patur shumë persona që janë prekur dhe kanë dashur të të ofrojnë sado pak ndihmë. I tillë është Bujari, një shtetas kosovar i cili jeton në Amerikë dhe kjo është videoja që ai ka dërguar në redaksinë e emisionit Stop. Përshëndetje emisionit Stop, Bujari prej Amerikës. Vetë pas emisionit juve unë prejkë shumë rosti 36 vjeqarit që ishte në Karroc, shpre ga dëshmerin ta me personale, me ndimu këti personi, unë do të filloj me 100 euro, mujore, deri sot a bën një zgjedhje shteti. Janë dhe disa shtetas të tjerë që në fakt kërkojnë të mbeten anonim një pjesë tyre, është një qytetar nga Tirana që ka sjell 200 lek për Shkëlqenin, është Altini Maliqati gjithashtu që ka ofruar 200 euro, është një notere në kryeqytet e cila nuk do që t'i përmendet emri, ofron 500 lek për Shkëlqenin, si edhe Gjoni që gjithashtu ka 500 lek për Shkëlqenin. Shpresojmë që t'ju vinë sado pak në ndihmë, sepse janë qytetarët ata që janë prekur nga rasti i Shkëlqenit dhe kanë dashur të ofrojnë diçka për t'ju lehtësuar. Faleminderit. Shumë faleminderit. Zoti rëftoj gjithëve, s'kam që të të. Faleminderit i jera ta që kanë cilën të kontribute. Zoti një mod, të rruj zoti. Pra, si që patën djeshmërin këta shqiptarët mirë që ndimuan, duhet ta keni dhe ju në institucione. Duhet ta kishit edhe ju në institucione. O, Gentian. Është një proces shumë i thjesht matematikor. Vajza ju mos dëgjoni se nuk do e kuptoni. Janë 100 vetë në Shqipëri që duan 100 mijë lekë për të trajtuar për këtë punë. Për kempe, për paketa higjino-sanitare, për KMCA-pe, për trajtime, për ndihmë se ku diun çfarë. Shteti jep 70 mijë lekë. Pra jo 100 mijë lekë, janë 100 veta. Jep 70 mijë lekë. Për 70 veta. Për 70 veta. Pra ngelen 30 veta jashtë që e meritojnë këtë gjë. Po spati vend autobusi jashtë do ngelen. Prandaj po them. Pra që në këtë moment që të reduktimi i buxhetit për këtë kategori bën që apo ti ky s'ka grup për smundje, ky ti si takon, ky është i paralizuar gjithë jetën, po jo është i afër për punë. Gjen kleçka kështu për t'ia hequr. E këto do i diocitë vogla. Natën e mirë dhe përshëndetje, shihemi nesër mbrëmë. Natën dashur miq. Trafik? Po tash duhet. E thënë? Duhet. Ka protesta, ka gjithmonë trafik. Edhe ku fillon shkolla. Ja, sot për shkollë kanë filluar universitetet, prandaj ka trafik. Të prindit s'kishte. Aman me gjithë kishte të prindën. Ja, ja. Rras. Po s'kishte mund shkojshim. Fut duk në shkurt të bllokum, dila ne bllokum, aman më ja, aman më gjë. Vajza, më keni surprizuar sot.
keni një performancë artistike, një qasje. Unë pash për shumë provat. Provat e palestra ishe. E, ti shikoni provat e tyre në palestra, luni menç. Këtu, Bir Selmani nënës këtë gjaj më parë. Thriti! Onza! Onza! Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.